Masia e ti po të regën se qëfar veture dhe nga cili vend vije. Është fjalla për një gjigant Amerikan. Por kjo vetur nuk ka ardhur në Kosovë nga SBA, mirë po nga një vend tjetër për tu restauruar në vendin tonë. Pronari sajna është shqiptar, jetën në Gjermani, është një marakli i kerrëve djetra dhe aj, edhe ka pru me restauru në Kosovë. Qaja është për arsujev që ardhë për momentin Kosovë dhe mi bo do gjerë normal Kosovë, është bioek, regal, vitin 1975. Modeli sedan është prodhuar nga viti 1973 deri në vitin 1977. Mirpo ishte pak mbrapa me shitje. Ndryshe prej modelit Monte Carlo dhe Cutlass Supreme, që ishin veturat më të shitura për vitin 1976. Motorin e ka benzin 5800 kubik. Për kësajna është model është coupe, është sedan edhe limuzin që e më prodhu pe i ti modelit bujikët. E kjo është, na që e kejnë a këtyrë, kjo është model coupe. Ndryshe, prej këti modeli, modelet e prodhuara nga vitin 1975 deri në vitin 1977 ka një fuqi më të madhe, apo 7.5 V8. Kjo është super vetur, fakt që është, po edhe është e veçantë tek saj është vitin e ka, vjetër, dhe më thonë, në moment që të ullesh në ta, e ndjen atë aromën, e kerët vjetër një altaj merët që besoj që na krejt e kena një atër, kërë nga konë të foli për generata që janë matë vjetra, ajo aromë njët të gjdo kerë vjetër, si të ullesh në ta edhe normal, e ka fuqinë. E ka një fuqit hatashme, së është me 5.8, dhe më thonë, kubikazha, benzin, dhe më thonë, motori madhë është. Besi, mrena aromën, normalisht shikus nuk e një, po e shohin ambientin. A ka të modifikume diçka, a është krejt qysh është prodhu? Kjo është përgjësi, është qysh është prodhu. Senët i ka trujt në mirë, në përjashtim volanin e ka pak ma ndryshe, nuk e ka original dhe vetin, po i shkon kjo volan se bas të formës që ka i përshtatët edhe volani. Ka dhe detaje, ka pak masken këta, ka dëmtune, jo shumë, po mi krasu me vetë që e ka mirë është e mirë mbajtë ne.